Unë kur ka orën Ferizaj, lojën e parë më kanë nxjerr mas 45 minuta. Ber, për fund, cilë është mesazhi juaj për të gjithë futbollistët kosovarë që një ditë duan të ndjekin hapat e Ilber Ramadanit nga futbolli i Kosovës deri tek Serie A dhe kampionati evropian shumë shpejt, patyshim. Pun, disiplinë edhe pushim. Këto trija më kanë përcjellë gjithmonë edhe thamë që këto ti përcjellin sepse dhe ja dalin. Tani është më lehtë se çka qenë më para, vetëm me punu akoma më shumë. Po, Ilber, për fund të një pyetje nuk mund të ikë, ka qenë profa trajneri i vështirë se her pas herë kam ca ankesa për Bilbil Zukolin, ka qenë trajneri i vështirë apo jo, apo po? Shikon, unë kur ka orën Ferizaj, lojën e parë më kanë nxjerr mas 45 minuta. U ka dërgu me junior, pastaj me lujt 5 ndeshje, po kjo më ka bë më të fort edhe profa normalisht punon shumë. Edhe e respektoj shumë, më ka tregu disa gjana që më kanë forcu edhe në Evropë kur kam ardhë, edhe i ndjeki gjithmonë kur kam do një send dhe telefonoj i thamë që kështo po bojmë edhe më këshillon gjithmonë. Treneri vështirë është për atë që do me punu, se për atë që do me punu është treneri letë shumë. I letë, a? Ilber, faleminderit shumë për këtë inkuadrim të drejt për drejt emisionin Dueli Sportiv. Muajin tjetër të urojmë padyshim kualifikim në kampionatin evropian me kombëtarën e Shqipërisë dhe suksese në karrierë. Faleminderit shumë, faleminderit juve për ftesën, i përshëndes të gjithë ata në studio dhe trenerin Ismet gjithashtu. Këtë falë nga Gjimshiti si stash edhe më herë. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë, shumë të falë. Faleminderit shumë, ishim në linje të drejt për drejt me futbolistin e kombëtarës së Shqipërisë dhe Leçës në Serie A, Ilber Ramadani, cili na foli më shumë për karrierën, por natyrisht edhe sukseset e tij me kombëtarën shqiptare në futboll. Por rikthehemi tek Superliga e Kosovës në futboll, po nisim me ndeshjen Drita Liria, pra një barazim për ekipin e Akis Vavalis, pra skuadra e Dritës që është në garë për titullin kampiona dhe patëshim prof, po nisim me ty si komentoni barazimin e skuadrës së Dritës në garë për titullin kampion me Balkanin. Një barazim mjaftë dëshpërues për skuadrën e Dritës, patëshim. Po mendoj që në momentin kur Drita ka qenë në një fazë ku forma e saj ka qenë në ngritje si për pas 5 fitoreve, më duket 5 rezultateve pozitive, atëre kur është dashtë që me një kundërshtar çfarë është Liria e cila nuk është në momentin më të mirë, sepse është në pjesën e poshtë me të tabeles, apo më mirë me thonë në dy pozitat e fundit së bashku me Fush Kosovën.